Do të vazhdoj deri në fund sezonit apo? Kjo është një sukses i gjithëve, suksesi që i nis ndoshta me atë objektivin minimal, por të shikimi kohë në nivelin maksimumin e mundshëm. Normalisht është një gëzim i madh për jo vetëm për ne, por për gjithë qytetin, sepse Vllaznia rikthehet atje ku duhet të jetë. Dhe ne shpresojmë që të ecim këtë rrugë deri në fund, gjithmonë duke luftuar fort ndeshje për ndeshje dhe të arrijmë punën e papër rezultatin që kemi pa objektivin. Çfarë do të ndodhë me mercatin e janarit? Pasi drejtori sportiv foli për disa emra me të cilët është diskutuar, por nuk janë konkretizuar ndoshta me sukses për momentin. Ka emra konkret që keni pikasur dhe po diskutoni dhe është në rrugën e tuaj Vllaznia? Ka emra, vetëm emra kemi bërë disa diskutime. Aktualisht na kanë ardhur disa opsione të mira për të gjithmonë për të përforcuar raportet, sepse ekipi këtë ditë nuk është se do ketë një ndeshim vënësor, por thjesht do përforcohen raportet. Normalisht jemi duke studiuar me kujdes gjitha emrat, që mirë që të përforcojmë ekipin, por njëkohësisht kemi edhe disa lojtarë të cilët mund të shohin opsion largimin nga Vllaznia, siç rasti i Lekët, i cili ka shkuar të shmuan Kosovë dhe i urim suksese. Kështu që po përgatitemi fuqishëm, koha është e mjaftueshme, jemi brenda kohës dhe kemi kohë që të vendosim për më të mirë mundshëm. Çfarë ndodh me Da Silva? Da Silva një mesazh më. Ka pasur një dëmtim aktualisht, ne po studiojmë me kujdes gjendjen e tij, sepse kemi folën me doktorat, shpresojmë që duhet të thehet sa më shpejt fushën, që është lojtar i rëndësishëm i ekipit që bën diferencën, kështu që po studiojmë shumë kujdes. Jeni me Dugin, çfarë bëhet? Duga është në procedurë pasaportë dhe është i rregullat në Kenya janë një qik pak më strikte dhe është e situatë normalisht të vitë i ri festa që e mund një ku, por shpresojmë që në fillim të janorit, besoj se dajmë 10 janorit duhet që jetë në Shqipëri. Jeni në vendin e parë, a bëhet më vështirë puna për ju pasi gjithë ekipet e shohin Vllaznin që një ekip që duhet mundur? Faktikisht është duhet jemi me kongë do në raport, sepse vendi i parë është e përgjithsin vetë vete dhe përqëmëria është rri, por në raport me ekipet e tjera, normalisht si të shmua kemi të regu se ne jemi këtu dhe jemi të fort për të konkurru me gjithse cilin, në kemi problem. Zë Gjaferi, dhe tani është luajtur futbol, po si s'dihet në futbol që këtar pasionarit fillojnë edhe aleancët mes ekipe, fillojnë edhe e zarfëve, është gati Vllaznia, ndoshta jo vetëm për luajtur futbol në fush, por edhe jashtë. Jemi godi për të mojt vendin që meritoj dhe të luftojnë fort dhe në fund. Qëfar për ndonë privatizimin? Ndimojnë do të parat qitje për që në president në fund? Kështë kja është një pytje si duhet i bëhet të kërëtore të bashkis. Shpesojmë që dhe mund besej fort si procesi duhet i esin paralelisht, sepse Vllaznia si që dhjet duhet morin pjesë në kubat e Europë, që ose që të mund kome i zërgjohë morin mirë. Dhe aty duhet pësu njësa kriterë dhe kjo është një proces që duhet i esin mirë paralelisht. Të më buhën e arshme me Tiranën dhe është afmunët e vitit, si e parashikon? Neshet me Tiranën janë gjithmonë neshet që dalim për tej, në është asaj luft që bëhet për pjesën e rënitjes, sepse është një derbi i vjetër, janë dy skuadrat më të vjetër që të përbollen me njëra tjetër. Tiranën është një skuadër e mirë, po vjen në rritje të vazhdushme, por ne do shkojmë gjithmonë me synimin për të marrë një rezultat pozitiv dhe do luftojmë fort atë neshe që ta arrim. Ka emër konkret për mërkatën? Nuk mund të thamë, me thamë drejten, sepse grupi teknik po punon për këto dhe unë nuk kem matë këtë anoshe, mund t'jap informacion matë mirë. Falënderit.